Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi bashkë në pjesën e dytë të programit të pasdites në RTK. Sot do të flasim për kujdesin e përgjithshëm që duhet të ketë një grua gjatë periudhës së shtatzanisë së saj. Do të flasim për ushqimin, do të flasim se sa të shpeshta duhet të jenë kontrollat tek ginekologu, do të flasim po ashtu edhe për mbështetjen e bashkëshortëve, sepse gjatë kësaj periudhe sigurisht është një periudhë më stresuese dhe mbështetja e bashkëshortëve është më së e duhur gjatë kësaj kohe. Këto do t'i flasim me ginekologun Memli Morina. Memli, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, faleminderit. Po flasim për një temë e cila po sa na lumturon, kërkon edhe shumë kujdes, sigurisht, sepse është një periudhë më delikates, nëse më i quajt kështu. Sa janë të informuar çiftet për shtatzani? Po, e tha drejt që është një periudhë që po aq sa është shkak i një lumturie të pafund për shtatzënën dhe për çiftin dhe për familjen e saj, në njëjtën kohë çdo moment, çdo veprim i shtatzënës mund të ngjallë një farë dyshimi se mos ndoshta bën ndonjë veprim i cili potencialisht mund ta rrezikojë rrjedhën e shtatzanisë. Në këtë kontekst, shtatzënat, çiftet në përgjithësi, jo vetëm shtatzënat, mirë po edhe bashkëshortët, janë gjithnjë më të informuar. Gjithmonë më shumë kanë burime të shumta të marrjes informacioneve dhe e vrej që janë të etur që të marrë informacione për cilin do veprim që bën shtatzana dhe që potencialisht mund të ndikojë negativisht në rrjedhën e shtatzanisë. Negativisht pse? E kam fjalën për percepcionin e tyre. Për shkak se jo patjetër shtatzania duhet të perceptohet si një proces si smundje, se nuk është e tillë. Thjesht është një periudhë krejt fiziologjike në jetën e një gruaje. E që kërkon më shumë kujdes. Kërkon modifikim të mënyrës jetesës, së të ushqyrit, jetuarit, mirë po nuk kërkon ndonjë ndryshim drastik në mënyrën e jetuarit, ashtu siç e ka pasur deri në momentin kur ka marrë vesh shtatzan. Doktor, nëse shtatzania është e planifikuar, çfarë njohuri duhet të kenë para se të mbesi shtatzan? Po, përpara se të mbetet shtatzan, është mirë që disa muaj përpara shtatzanisë duhet filloj që të marrë disa, unë i them ilaç, por në fakt është një vitaminë e cila ndikon që te fryti të mos zhvillohen probleme, anomali të parsës të trungut trunorit, të parsës kurrizore dhe të trurit, dhe kjo duhet të mirët përpara se të ndodhë shtatzania. Pak çuditshëm mund t'i duket dikujt se pse u desh ka të mirët një vitamin për bebën, kur beba akoma nuk ka ndodhur shtatzania, është fjala për acidin folik, e cila në fakt nuk është një vitaminë e zakonshme, por është një supervitaminë. Është e vërtetuar shkencërisht që ajo mbron frytin prej problemeve me trungun tronor. Përveç kësaj, është mirë që të ndiqet në mënyrë shëndetshme të jetuarit, të mos lirën barna dhe mos bëhen procedurat të cilat potencialisht mund ta dëmtojnë frytin dhe duhet të shmangen, të duhet të konfirmohet se nuk bëhet fjalë për një infeksion për shembull. Gjithashtu është një periudhë e përshtatshme kur një shtatzënë e ardhshme, një grua e cila po planifikon që të ngjerë me varr, që për shembull të bëjmë mjekimin në dhëmbë, mirë që të shmang këto procedura në javë të para të shtatzanisë. Mirë, do të flasim pastaj edhe për këtë se a duhet marrë anestezion apo a është lejueshme që të marrë antibiotik. E përmendet këtë vitaminën, nëse më quaj kështu, acidi folik, e cili thatë se mirët para se të mbetin shtatzën. Po më pastaj 3 muajt e parë, cilët janë këto vitamina që duhet patjetër t'i marrë një grua shtatzën që të zhvillohet në mënyrën pa problematika frytit. Kjo vitamin duhet të mirë 12 javë të parë të shtatzanisë patjetër, ndonë se ka multivitamina ose komplekset vitaminave ku kanë përbërë dhe acidin folik dhe e kanë me dozën adekuate, me dozën prej 400 mikrogramsh, dhe këto mirën 12 javë të parë të shtatzanisë. Patjetër duhet të mirë acidi folik. Të tjerët janë suplemente. Vetë fjala thotë që është plotësimi i asaj çfarë mund të mirët me ushqime të shëndetshme. Mirë po, patjetër duhet mirët acidi folik. Acidi folik gjendet edhe në ushqime të shëndetshme, gjendet në perime, mirë po për fat të keq shkatërrohet nga përpunimi termik dhe është rekomandimi i fuqishëm që të mirët doza për 400 mikrogramve përpara dhe 12 javë të para të shtatzanisë. Janë të rregullta, doktor, do të thotë sa i përket këtyne udhëzimeve që ju çdo herë i jepni, i marrin me rregull, e vreni që janë të kujdesshme gra gjatë shtatzanisë? Po, janë, megjithëse ka disa doza acid folik duhet të jetë 400 mikrogram.
Ka preparate vitaminoze të cilat e kanë dozën acidi folik 2 fish më të madhe. Kjo mbaret më pastaj nga peshat trupore e gruas? Po, mbaret nga peshat trupore e shtatzënës, e gruas e cilat sa më obeze ose mbi peshët jetë në grua, atëherë doza acidi folik mund të jetë 800 ose 1 mg. Dhe brenga atyre është kur e marrë acidi folik me dozë 5 mg, ka në treg dozë të tillë, dhe ajo dozë nuk rekomandohet për një shtatzënë, një grua të shëndetshme. Doza që rekomandohet është doza 400 mikrogram dhe shumica shtatzënëve, shumica dërmuese e grave janë shumë të kujdesshme dhe marrin me rregull këtë vitamin. Mirë, nëse flasim përmenda edhe në prezantim që do të ndalemi edhe tek kontrollat, sa të shpeshta duhet të jenë kontrollat, shpeshtohen këto më shumë gjatë muajve të fundit apo e rëndësishme është që muajt e parë të jenë ndoshta më shumë në kontroll për të parë se si po zhvillohet fryti? Javët e fundit shtatzënisë duhet të jenë më të shpeshta ekzaminimit, mirë që të konfirmohet që rrjedha e shtatzënisë dhe gjendja e frytit është e shëndetshme. Se sa të shpeshta ka diskutime. Deri vonë është konsideruar që 4-5 ekzaminime gjatë shtatzënisë janë mjaftueshëm. Rekomandimet e fundit janë që jo aq, po 10, 11, 12 ekzaminime gjatë shtatzënisë. Që i bie për muaj, për afërsinë ndonjë muaj 2 ose 3 ekzaminime? Po, një herë në muaj. Janë ndamshme, sepse kemi lexuar që shumë herë edhe... Që se keni fjalën për ekzaminim ultrasonografik, ekzaminim me ultrazë. Po, me ultrazë. Është e vërtetë që ekzaminimet e shpeshta me ultrazë nuk është se japin ndonjë informacion të vlefshëm. Mirë po, dëmshme nuk është vërtetuar që janë. Është e vërtetë që formohen disa kavitacione, disa hapësira të mbushura me ajër, të cilat disa ballona të vegjël, të cilat shpërthejnë dhe thuhet që ngrisin temperaturën trupore të indeve përreth. Mirë po, gjitha këto ndryshime janë të papërfillshme. Në fakt ne jemi të rrethuar nga pajisje elektronike të cilat janë shumë fish më të dëmshme se sa ekzaminime ultrazë. Hipotetikisht, nëse një shtatzënë ekzaminohet 10 herë me ultrazë gjatë gjithë shtatzënisë dhe nëse një ekzaminim zgjat 30 minuta, i bën që të jetë 300 minuta, 300 minuta janë 5 orë, që është një pesta e ditës, kurse një shtatzënë është rrethuar me telefonin celular, me mjetet e tjera të cilat potencialisht mund të jenë shumë ndoshta më të dëmshme se sa një ekzaminim ultrazë. Po shtohen më pastaj, doktor. Po, e ke kumuluar është e vërtetë. Mirë, po, a është e nevojshme apo jo? Mendoj që jo. Nëse bëhen ekzaminimet shumë të shpeshta, informacioni që mirët nuk është që ka një dallim shumë të madh me dhënat që ka dhënë ekzaminimi paraprak. Mirë, atë preferohet një kontroll muaj është normale, është mjaftueshëm. Jo, më është ultrazë. Po, në rast se shtatzënia është normale. Ka veprimet e tjera të cilat në fakt zhvillimi i frytit është i hovshëm dhe mund të ndodhen çrregullime në mënyrë të hovshme dhe është mirë që të përcjellet rrjedha e shtatzënisë. Atëherë cili do duhet të ishte ushqimi i duhur gjatë kësaj periudhe? Ka diçka që nuk duhet konsumojnë dhe diçka tjetër që duhet ta konsumojnë më shumë se sa në jetën e zakonshme gjatë muajve tjerë që nuk janë shtatzënë? Është më rëndësishme që shtatzënat të ushqehet të hajë shpesh dhe në sasi të vogël. Ideja është që në lukt gjithmonë të ketë përmbajtje ushqimi mirë, po lukti asnjëherë i mbushur plot. Nuk guxon të mbajë dietë, është normale që në shtatzënë të shtoj peshë, mirë po dieta në kuptimin që privimi nga ushqimi është patjetër që jo. Pjesa kryesore e ushqimit të dietës duhet të jetë fruta, perime dhe veçanti ujë. Të paktën 2 litra ujë në ditë. Nëse pinë më shumë se sa 2 litra është akoma më mirë. Duhet të shmangen ushqimet që japin shumë kalori. Në fakt shtatzëna ka nevojë për vitamina, për minerale, nuk ka nevojë për kalori. Ushqimet që japin kalori janë ushqimet të shpejta, pijet me gaz, brumrat, ushqimet që kanë shumë sheqer dhe këto duhet të shmangen maksimalisht. Gjithashtu duhet patjetër të potencojë rolin e dëmshëm që ka duhani. Jo vetëm pirja, mirë po dhe qëndrimi në ambiente ku të tjerë të pinë duhanin, është ngjajshëm e dëmshëm sikur se ta pi vetë një shtatzënë. E kam pyetjen pak më vonë për duhanin, po me qenë se mos i rikthehemi sërish e përmende alkooli, duhani, çfarë mund të shkaktojnë këto tek beba? Është vërtetuar që bebet të cilat lindin nga nënat duhanpirëse kanë shumë probleme, jo vetëm gjatë shtatzënisë, mirë po edhe në vitet e para të jetës. Duhani faktikisht fajsohet për cilin do problem shëndetësor që kemi në trupin tonë. Nuk është i shëndetshëm, ashtu kështu. Te bebja shkakton brenda mbarkun e nënës probleme me rritjen, ngesjen e rritje, pasnjës probleme shumë serioze me rrugët e frymarrjes, reaksione alergjike, astëm,
thjesht një fëmijë i nëna duan pirse është vizituesi shpesh i pediatrit, krahasuar me një nënë e cila nuk ka pirë duan. Kur flas për duhanin gjithmonë e bëjmë me shumë kujdes, për shkak se nëse flasim në këtë mënyrë, një farë forme bëjmë shtatzënën që ta ndi veten shumë keq, dhe bëjmë që ta ndi veten thuhet se ajo po bën diçka kundër krijesës që ajo më shumë të mbotë don. Unë në asnjë mënyrë nuk dua t'i jap përshtypjen që ne të tjerët përpiqemi që ta kem beben e saj të shëndetshme dhe ajo po bën të kundërtën. Mirë, po gjithmonë 5-6 fjali e them që nëse 100 herë ka provuar ta lejë duhanin, duhet ta provojë edhe një herë. Dhe tash arsyetë janë shumë të mëdha se sa që ka pasur në një vit 2 vite përpara. Po alkooli, doktor? Alkoolin ka njerëz që nuk e pinë për arsye tjera. Nuk rekomandohet që të pijet alkool. Mirë, po pijet e lehta alkoolike nuk është se kanë ndonjë veprim të dëmshëm, mirë, po duhani dhe alkooli duhet të shmangen maksimalisht 6 shtatzënisë. Para kësaj pyetje biseduam për ushqimin dhe të pyeta pikërisht sepse në vazhdim do të sjellim një kronik për mënyrën e të ushqyerit gjatë periudhës së shtatzanisë. Do të shohim edhe mendimin e nutricionistit, i cili po ashtu thekson që duhet kemi kujdes rreth peshës që mos të fitohet gjatë shtatzanisë. E shohim bashkë. Në studio të nderuar shikues, jemi duke biseduar sot për kujdesin e përgjithshëm që duhet të ketë një grua gjatë shtatzanisë. Ndoqëm kështu një kronik ku nutricionisti na tregoi pak a shumë se me çfarë duhet ushqemi dhe përmes cilave ushqime mund t'i marrim vitamina cilat na duhen gjatë periudhës së shtatzanisë. Me mua në studio vazhdon të jetë ginekologu Memli Morina. Memli, ndoqëm kështu nutricionistin, pak a shumë i preki disa prej ushqimeve që janë shumë të rëndësishme që t'i konsumojnë nënat gjatë kësaj periudhe. Në fund dëgjova që tha që nënat nuk duhet bëjnë gabim që të ushqejnë për 2 persona, sepse kjo mund çojë në mbi peshë dhe mund shkaktoj probleme në zhvillimin e frytit më pastaj në bark. Po, këtë fjalë përdore gjithmonë. Gjithmonë i them, në fakt kur jepen këshillat është mirë që të jetë shtatzëna dhe dikush tjetër bashkë me të. Ideale që të jetë bashkëshorti. Gjatë vizitave antenatale, mirë, po mund të jetë edhe dikush tjetër, motra, kunata, vjerra, nëna, gjithkush. Për shkak se sa kemi fjalën për mënyrën për sasinë e ushqimit, në fakt, shpesh shtatzënat influencohen për tjerëve për rreth. Nëna, vjerra, çdo kush, çfarëdo që tepron në tenxhere ose në tepsi, i ofrohet asaj me atë idenë që kjo duhet hajp më shumë për shkak se që nga shtatzën. Dhe është korrekte, është plotësisht fjali korrekte që një shtatzën nuk duhet hajt 2 fish. Dieta e saj duhet jetë me shumë fruta, perime, me minerale dhe vitamina, mirë, po nuk ka nevojë që ta teproj me kalori, për shkak se nuk do të thotë që bebja do të jetë më shëndetshme që si kjo han 2 fish më tepër. Më herët në pjesën e parë kur biseduam tek pesha, përmend edhe do të thotë gratë shtatzën që janë më obeze, nëse mund me quajtur kështu. Cilat mund të jenë ato probleme që mund t'i hasin ato më shumë gjatë shtatzanisë dhe ato që janë do të thotë më mbi peshë, nëse mund me quajtur kështu, e kanë më problem që të mbesin në shtatzën, duhet t'i nështrojnë ndonjë dietë përpara se të planifikojnë shtatzaninë? Në fakt, mbi pesha nuk e rekomandohet për cilin do prej nesh. Por është e vërtetë që nëse një grua ka kilogram më të tepërt, është me problem që të ngjerret me barr. Deri vonë kemi menduar që indi diamor është vetëm një depë e kalorive të tepërta. Kemi menduar që çfarëdo që ham, dhe nëse nuk mund të harxojmë ata kalori, ato deponohen në formë të indit diamor. Mirë, po tash kemi marrë vesh që indi diamor është një shumë dinamik, i cili i bën transferimin e hormoneve dhe prodhon hormone femërore, të cilat pastaj ndërhyjnë, interferojnë me punën e vezoreve dhe mund ta bëjmë me problematike procesin e ovulacionit, i cili është domosdoshëm për të ndodhur në shtatzëni. Nëse vazhdojmë me këtë temë, besoj që shmangemi nga tema e emisionit, por është e vërtetë që një grua e cila ka sasi të mëdha të indit diamor mund ta ketë me problem që të mbetet me barr. Mirë, po nëse pyetja juaj ishte sa i përket shtimit të kileve gjatë shtatzanisë, nëse një shtatzën shton shumë peshë gjatë muajve të shtatzanisë, në fakt nuk rekomandohet që të marrë numrin e kilogramëve të kufizuar vetëm për shkaqe estetike, po jo vetëm për këtë arsye, mirë, po edhe për shkaqe shëndetësore. Një shtatzën e cila shton shumë peshë gjatë shtatzanisë është predispozuar që të ketë rreziqe të shtruara rreth parë me shtypjen e lartë të gjakut, çrregullimet të sete me metabolizmin e sheqerit dhe smundje e sheqerit dhe përgjithsisht gratë të cilat shtojnë shumë peshë gjatë shtatzanisë, paradoksalisht çuditshëm, lindin bebe të vogla.
Kështu që është mirë që pesha trupore të jetë të mbahet në kontroll. Është normale që shton peshë në shtatzën. Po të jetë një peshë normale. Mirë, po duhet jetë në kontroll. E kundërta është edhe te gratë të cilat nuk shtojnë peshë. Ka shtatzënat të cilat janë të kujdesshme dhe nuk shtojnë peshë. Në fakt, ato kur shihet busti i tyre, gjoksi e përpjet, mund të mos duken që janë shtatzën. Kur shihet pjesa poshtë me trupit, tek atëherë mirët vesh që janë me barë. Dhe këto pasaj ka një hall tjetër, se mos ndoshta është keq për bebin kjo gjë. A është keq? Në fakt jo. Nuk do të thotë që duhet të shtojë 10-15 kg në mënyrë që gjysmën e parë shtazanisë, në mënyrë që themi që bebia e ka rehatshëm aty ku po rritet. Një breng tjetër është që forma e barkut ose masia e barkut është karakteristike që shtazanët e krahasojnë veten me dikë tjetër që është shtazan në po ato javë të shtazanisë. Mirë po nuk është forma e barkut ose masia e barkut një tregues i cili tregon për mbarvajtjen e shtatzanisë. Ka konstitucione të ndryshme të organizmit. Ka gratë të cilat pjesën prej kafazit krahëror deri te pelviku kanë më të gjerë, dhe bebia ka ku akomodohet, kurse ka gratë që këtë pjesë kanë më të ulët dhe bebia sapo fillon të rritet del përpara. Mirë, doktor, nga përvoja juaj do të thotë me gratë shtatzëna, cili është shqetësimi më i madh i tyre gjatë kësaj periudhe? Për çfarë konsultohen më së shumti? Shtatzënia bën një grua që të ndron fizikisht. Mirë po ashtu sa ndron fizikisht, ndron edhe emocionalisht. Në fakt shtatzënat brengosen shumë. Brengosen për gjithçka. Kur është koha e verës, a mund të hanë bostan, kur është koha e vjeshtës, a mund të hanë rrush, a mund të hanë turshi. Ato që e kanë punën ulur mos rrezikohet bebja, ato që e kanë punën këmbë, unë qëndroj gjithë ditën këmbë, mos e rrezikoj bebën, dhe çfarëdo veprimi që e bëjnë ato, e marrin se mos ndoshta mund të jetë veprim i dëmshëm për rrjedhën e shtatzanisë. Kreto që ai thashë normale. Kreto veprime që i përmenda mund t'i bëjnë shtatzën pa frikë. Mirë po patjetër që është mirë që temat të hapen gjatë vizitave antenatale. Në fakt esenca e këtyre vizitave është kjo. Ne nuk jemi duke trajtuar në smundje. Esenca e vizitave është të jepeni informacione në mënyrë që të sqarohen se cilat janë ndryshimet normale dhe kur një ndryshim normal devijon dhe nuk është është e rreziku, është sinjal që diçka nuk po shkon mirë. Mirë, këto sigurisht më pastaj në shtatzaninë e dytë shkojnë duke ushuar, sepse është një përvojë dhe i dim pak a shumë ato gjëra që mund ndodhin gjatë shtatzanisë, me çfarë duhet ushqehen, e gjitha këto apo jo? Po, këto informacionet i kanë, por kjo pasiguria prapë se prapë mbetet. E përmendë pak më herët, doktor, edhe do të thotë rregullimin e dhëmbëve tek do të thotë ato shtatzanitë cilat janë të planifikuara. Pse një gjë e tillë nuk është e lejuar që të rregullohet dhëmbi në atë procesin i cili është i zakonshëm, procedurat të zakonshme, apo për çfarë arsye? Jo, dhëmb duhet rregullohen. Jo a lejohet, po duhet që të gjatë shtatzanisë. Edhe gjatë shtatzanisë. Me anestetik? Patjetër që po. Nuk ka nevojë që të durohet dhimbja, edhe pse është shtatzan. Mirë po. Po pse është kjo që nuk bën dhe mund t'i bëj dëm bebës? Sepse unë jam në rrjetet sociale, në disa grupe ku janë nënat dhe bisedojnë, do të shkëmbejnë udhëzimet e tyre dhe shumë shpesh lexoj që nuk preferohet me i rregullu dhëmbt, me i ngjyros flak gjatë kësaj periudhe kohore. Po flasim për veprimin lokal të një anestetiku i cili praktikisht nuk mund të bëjë asnjë problem. Gjithçka duhet konsultohet edhe stomatologu, dentisti i cili merret me mjekimin e dhëmbëve. Mirë po, të kthehemi te përgjigjja, dhëmbët duhet me mjekohen. Mirë po, ideale do të ishte që shtatzënia të fillon pa një domosdoshmëri, pa një nevojë të tillë, që kjo që duhet të rregullohet kryhet përpara se të ndodhë shtatzënia. Pse? Nëse për shembull 12 javët e para të shtatzanisë është koha kur ne i themi periudha e organogjenezës. Gjithçka që ka një organizëm i rritur krijohet në ato 12 javët e para. Dhe është një periudhë shumë vulnerabile. Dhe nëse në javën e 8, 10, 12 shtatzanisë do duhet që të hiqet një dhëmb, mjekohet një dhëmb, të ketë nevojë për fotografim rentgen, pas heqjes së dhëmbëve duhet mirë antibiotik, vetë heqja e dhëmbëve të bën një grua që të mos ushqehet shëndetshëm, të mos ndiej veten mirë, gjitha këto komplikojnë fillimin e shtatzanisë. Mirë po dhëmbët duhet mjekohen, për shkak se ka edhe mendime që vatrat e dhëmbëve të pamjekuar mund të bëjnë fillesat e problemet të cilat manifestohen në rrjedhën e shtatzanisë. Po ngjyrosin e flokëve, dhe kjo është një temë që diskutohet shumë në për këto grupe ku janë sigurt. Mund bëhet apo? Pa kufër problemi. Ideale do të ishte që ambienti ku ngjyrosen flokët të jetë i hapur, që të mos thithen ato gazrat që liron boja e flokëve. Nëse
bashkë bëhet me rak një shtatzën, atëherë le të shmanget ngjyrosja e flokëve në 12 javët e para të shtatzanisë, pas javës së 12, mirë po ngjyra flokëve mbetet për 30 minuta, 40 minuta, jo më gjatë, dhe kjo as pak nuk ka ndikim negativ tek fryti. Nuk rekomandohet aplikimi i laserit gjatë shtatzanisë dhe nuk rekomandohet tanning ose ngjyrosja artificiale e lëkurës. Këto kremra ndryshme cilat janë apo jo? Këto shumë çka ne nuk e di ma e mdëmshme apo jo. Mirë, por nuk jemi të sigurt. E derisa nuk jemi të sigurt, është diçka që nuk rekomandohet. Mirë, të rikthehemi pak të flasim për aktivitetet fizike. Sa janë të rëndësishme që gratë shtatzënat mirën me aktivitete fizike? Aktiviteti fizik gjatë shtatzanisë duhet të jetë në përputhshmëri me aktivitetin fizik përpara shtatzanisë. Një grua e cila është marrë me fitness, përpara shtatzanisë mund të vazhdojë të shkojë në fitness pa kurrë probleme. Nëse nuk është marrë me asnjë aktivitet fizik, atëherë rekomandohet që ecja është aktivitet fizik i rekomanduar dhe rekomandohet që të jetë rreth 180 minuta në javë, që i bën 15-20 minuta çdo ditë. Aktiviteti fizik rekomandohet që të jetë gjatë shtatzanisë. Kjo këshilla ime është ndryshe prej tjerëve. E kam vrejt që shtatzënat e shohin me një farë doze dyshimi, skepticizmi, se këshillat që marrin prej dikujt tjetër, zakonisht për njerëzve që nuk janë personel mjekësor, janë që je shtatzën, duhet të ruash, nuk duhet ecësh, nuk duhet punosh, duhet të rish trirë. Ato e bëjnë me qëllimin e mirë, frikë atyre se mos ndoshta po ndodh aborti. Aty e kanë hallin. Për fat keq çdo shtatzani që fillon nuk përfundon me lindje. Mund të ndodhin abortet. Mirë, por nuk është ecja e cila shkakton abortin. Përkundrazi, ecja bën një grua që të jetë në kondicion shumë të mirë fizik, e bën që të harxhohen kaloritë dhe pjeshat trupore të mbetin në kontroll, e bën që të angazhohen muskujt e këmbëve dhe të mos formohen venat dhe edemat e këmbëve, e bën që të lodhet dhe kur lodhet të flan mirë, dhe kur flan mirë dita nesër është e këndshme, gjithë e kemi provu. Natë përpara kur s'kemi fjet mirë dita nesër më ka qenë të merr. Por kjo nuk duhet të jetë obligim. Do thotë, ecja duhet të jap kënaqësi, duhet të arrijë në aktivitet që jep pozitivitet. Duhet shpeshtohet ecja nëse është normale ecja ditëve apo në muajve të parë, muajve të fundit, duhet shpeshtohet ecja? Në fakt, ecja me vazhdimin e muajve do të jetë gjithmonë problematike, për shkak se shtohen kilot edhe ka marrë problem. Mirë, por nëse pyetja ju ka të bëjë se mos ecja e bën procesin e lindjes më të lehtë, ecja nuk e shkakton lindjen. Mirë, po duke shtuar kondicionin fizik e bën lindjen më të përballueshme. Okej, të pyeta për aktivitetet fizike sepse në vazhdim do ndjekim një kronik, një material që flet për ushtrimet fizike që mund t'i bëjë një grua qoftë në palestër apo në shtëpi. E shohim bashkë dhe rikthehemi sërish me bisedën në studio. Rikthehemi në studio të nderuar shikues dhe sot po flasim për kujdesin që duhet të ketë një grua gjatë shtatzanisë. Ndoqëm kështu një kronik ku një trajner na e solli disa prej ushtrimeve që mund t'i bëjnë gratë shtatzëna, po ashtu edhe ai tha që nëse janë marrë më herët me aktivitete mund të vazhdojnë, ndërsa nëse jo duhet vazhdojnë vetëm me ecje. Rreptësisht janë të ndaluara pesha do të thotë më të rënda. Organizmi i shtatzënës ndryshon dhe nuk është një periudhë ideale për të bërë tonizimin e muskujve. Ajo teorikisht nëse çon një peshë të rëndë, jo patjetër dëmton rrjedhën e shtatzanisë, mirë po mund të pezmatoj muskujt dhe pezmatimi i muskujve mund të shkaktojë dhimbje, dhimbjet mund të bëjnë të nevojshme që të mirën barna kundër dhimbjeve dhe kjo komplikon situatën. Qëllimi është që të shkojmë shtatzania mbar dhe jo që të krijoj masë muskujsh. Mirë po është e vërtetë që nëse është marrë me aktivitet fizik, le të vazhdojmë të merret me aktivitet fizik, ne duhet ta nënvizoj bicikletën. Bicikleta është krejt e sigurt, mirë po jo në natyrë, për shkak se pesha trupore cila shtohet shumë shpejt gjatë shtatzanisë mund të ndikojnë në humbjen e drejtpeshimit, e kam fjalën për bicikletën në natyrë. Bicikleta statike është krejt në rregull, mirë po në natyrë mund të bëjë që të përplaset, të rrezohet. Kështu që bicikleta duhet të shmanget. Ecja dhe noti janë sportet perfekte për një shtatzan. Mirë. Çdo gjë që hajmë dhe pimë kalon tek beva, doktor? Praktikisht po, ka materie të cilat janë me peshë të madhe molekulare. Dhe këto materje, kryesisht barnat e kam fjalën, këto bllokohen, nuk i lën plasencën. Për shembull, antibiotikët. Shumica antibiotikëve shkojnë te bebja, mirë po ka lloje të antibiotikëve të cilat janë të sigurt që të mirën gjatë shtatzanisë dhe ka lloje të antibiotikëve të cilat nuk duhet të merren gjatë shtatzanisë, mirë po nuk duhet të jepen as fëmijëve. Kështu që është mirë që
kriteret për dhënë antibiotikëve të jenë jashtëzakonisht të ashpra. Dhe duhet të jemi shumë konservativ në dhënien e barnave. Barnat duhet të jepen bashkë atëherë kur kemi patjetër kur është e domosdoshme. Duhet të shmanget maksimalisht përdorimi i barnave që shërsen. Po nëse është shumë i nevojshëm ai antibiotik në atë kohë. Patjetër që po, ne nuk po themi që duhet të tolerohet infeksioni. Mirë po nëse është një problem i cili ka përsërit le si shembull, një infeksion virusal. Kohët e fundjavës të fundit kanë qenë shumë të shpeshta infeksionet virale, që manifestohen me rruf, me frymëzënie, me ndonjë ethe, me temperaturë subfebrile, me dhimbje muskujsh dhe dhënia e antibiotikëve është e pakuptimt. Antibiotikët nuk ndikojnë në infeksionet virusale. Antibiotikët mund të jepen nëse infeksioni virusal komplikohet me një infeksion bakterior. Mirë po jo pse ka ndikim në rrjedhën e një infeksioni virusal. Në këtë kontekst është them që nëse jepet antibiotiku atëherë është abuzim atë dhe duhet të jemi shumë kujdesshëm me dhënien e antibiotikut. Ti shmangin sa më shumë. Doktor, e ndjen beba brenda emocionin, stresin, gëzimin, gjitha këto të nënës dhe nëse nëna gjatë kësaj kohe ka stres, mund ndikoj kjo edhe tek beba më pastaj? Beba dëgjon, qan, qesh, urinon, jeton brenda barkut të nënës. Brenda mitrës nënës, bebia dëgjon dhe qëndron me një ambient i cili është shumë i zhurmshëm, ka dëgjon atë zhurmën e enëve të gjakut që sharkullon nëpër enë të gjakut të nënës dhe dëgjon atë punën e zemrës të nënës. Dhe sa herë që shtatzëna është më shqetësuar, zemra e rre më shpejt dhe kjo patjetër që vrehet edhe prej frytit. Bebia e pin atë lëngun amnial dhe në lëngun amnial ka përbërës të ushqimit të nënës. Kështu që në këtë mënyrë, një farë mënyrë e kultivon edhe shijen e frytit një shtatzëne e cila e han gjatë shtatzënisë. Ne e quajmë lindje momentin kur del bebia dhe ka frymarrjen e parë. Po jo. Mirë po edhe përpara se të vinë në këtë botë, ajo ka frymu brenda. Bebia jeton, komunikon. Është mirë që të flitet me bebën, të lëvatohet, të këndohet, përkdhelet. Bebe dëgjon zërat, me pa nuk sheh, bile nuk do të sheh edhe në javët e para pasi që lind, mirë po i dëgjon dhe i njeh zërat për rreth. Kështu që pasi që lind, zëri i nënës, i babait dhe i tjerëve për rreth që kanë qenë më shumë shtëpi, do të ndikojë që ajo të qetësohet. Është vërtetuar shkencërisht kjo. Doktor, një prej shqetësimeve më të shumta ndoshta se tregova që janë pjesë e aty në rrjeteve sociale, është edhe nënat të cilat shqetësohen që beba e tyre po rrigjat në pozicionin ulur në bark. Është kjo shqetësuese apo është një shqetësim pa nevojë megjithëse beba mund të lëvizë në pozicione të lashme përshtatshme për të? Shtatzëna nuk mund ta di se si rrin bebia në bark. Ajo nuk e vren. Se si rri bebia në bark mund t'ja thotë mjeku. Doktore, po. Mund t'ja thotë mjeku kur ekzamenon me ultrazë. Mirë po kjo vlen për atë moment sa zgjat ekzaminimi ultrasonografik, për shkak se mas 2-3 orësh ose të nesër bebia ndron pozitën. Ndoshta nuk e vren nëna, apo jo? Nuk e vren, patjetër që nuk e vren. Kështu do të vazhdojë të sillet, rrotullohet bebia deri në javën e 36-7 të shtatzënisë. Në atë periudhë të shtatzënisë, shumica e bebeve rrotullohen dhe janë me kokë të poshtë. Kjo është vendosja ideale për lindje me rrugë vaginale. Mirë po deri atëherë beba rrotullohen lirshëm, që s'ka ndonjë problem. Nëse bebia arrin ulur ose me kokë përpjet ose me kokë të poshtë ose para një muajsh ishte me kokë përpjet ashtu kthye të poshtë, s'ka kur fali. S'ka kur fal, po, s'ka problem. Po për udhëtimet, për shembull, në 3 mujorin e parë nuk preferohet të udhëtohet me aeroplan, 3 mujorin e fundit, qëndrojnë këto, doktor? Ndikojnë tensionin e lartë apo adrenalina ndoshta? Jo. Perioda më e sigurt për fluturim me aeroplan është mesi i shtatzënisë, 3 mujori i dytë i shtatzënisë. 3 mujori i tretë i shtatzënisë ka kufizime, në fakt më shumë ka kufizime prej kompanive fluturimeve, saqë ka prej shkaqeve mjekësore. Për shkak se kompanitë e fluturimeve stewardesat i trajnojnë që të jenë stewardese, jo që të jenë mami, dhe nuk duan që të lindë dikush në aeroplan. Kështu që vendosin kufizime për fluturimet oqeanike, javët janë më të pakta, 32-3 javë, për fluturime brenda Evropës është 34-35 javë, varësisht prej kompanive të fluturimeve, mirë po fluturime 2-3 orëshe, mirë po edhe më gjatë, nuk është se janë dëmshme, po shtypja është më lartë dhe rekomandohet që ose të mbahen çorap që të cilat i shtrëngojnë këmbët, ose që lëvizja në aeroplan bëhet pa të spat nevojë. Shembull, shtatzënat, unë i rekomandoj shtatzënat që shkojnë në tualet çdo 2 orë, 1 orë gjysmë, pa të spat nevojë,
mirë që të shmangët grumbullimi i ujit në pjesë të poshtme të trupit. Mirë, ne pak më herët e përmendëm edhe rolin e bashkëshortit, do të thotë gjatë kësaj periudhe të shtatzanisë gruas së tij, por sa e vreni nga përvoja juaj, vinë ata çdo herë në kontrolla me gratë e tyre, ju interesan, janë më të kujdesshëm, ndoshta dëshirojnë që dinë çdo gjë rreth gruas dhe bebës? Aty ku i ekzaminoj shtatzënat janë 2 ulse dhe gjithmonë e inkurajoj shtatzënat që të vijë shoqëruar nga dikush, ideale nga bashkëshorti. Për arsyeën e thjeshtë që duhet të marrë informacionet edhe ai për ndryshimet e cilat ndodhin gjatë shtatzanisë. Një grua mirët veç që është shtatzëna dhe akoma pa ditë as ajo që është me barë. Shtatzania bën që një grua shtatzëna të jetë shumë e ndjeshme, nervozohet shumë lehtë, çan kollaj, e ndjen vetën të lodhshme, shkon që të flej herët, por gjumë të ratëshme nuk bën, zgjohet shpesh gjatë natës, shë ëndra të këqija, të nesër zgjohet gjysmë e lodhur, dhe këto sjellje mund të jenë ndoshta një burim i ndonjë pakënaqësie midis këtyre dyve. Dhe kur edhe bashkëshorti e merr vesh që është shtatzania dhe jo kjo, do të thotë nëse nervozohet ose e ka për shkak të shtatzanisë. Unë mendoj që e ka shumë më të lehtë që ta kuptoj një gjendje tjetër në të cilën gjendet gruaja e tij. Po vinë me gratë të tyre, doktor? Po vinë. Rregullisht. Mund të ndodhë herën e parë, por shkak se ka qenë praktike e mjekëve të mëhershëm që nuk i kanë pranuar familjarët, e kanë fjalën për bashkëshortën gjatë vizitës shtatzanisë. Kështu që mund të jetë hera e parë që nuk vinë për shkak se ose burri pret për jashtë, me atë idenë që nuk guxon, nuk është mirë që ty brenda, dhe kur i thon me këje e këtu me bashkëshortin, gjithmonë dalë edhe thirrë që ti futet dhe ai brenda. Kështu që rregullisht vinë, po. Pyeta pikërisht për do të thotë për rëndësinë e bashkëshortit në këtë periudhë, sepse në vazhdim do ndjekim një kronik ku gruaja do të thotë ku na e tregon disa, nëse mund të quaj përvoja të disa prej mashkujve, se sa janë të kujdesshëm ata për gratë e tyre gjatë periudhës së shtatzanisë. Shohim bashkë kronikën dhe rikthehemi edhe pak minuta me bisedën në studio. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, dëgjuam kështu nga kronika që nëse në familje gruaja do ta ketë mbështetjen e bashkëshortit gjithmonë, mirë po gjatë kësaj periudhe sigurisht duhet të jetë më e theksuar dhe do të jenë më të lumtur, apo jo, doktor? Ashtu si që përmendet edhe ju. Besoj se po, patjetër se po. Janë përgatitur apo jo për këtë mbështetjen, sepse nga kronika edhe bashkëbiseduesi potencoj që nuk janë edhe ashtë përgatitur për këtë rolin mbështetës gjatë kësaj periudhe. Me sa duket, na duhet që të kaloj pak kohë. Duhet të pranojmë që çiftet e sotme nuk sillen gjatë shtatzanisë njëjë sikur se janë sjellë prindërit e tyre. Ka ndryshime drastike. Besoj se duhet kohë, mirë, po edhe ky emision juaj është një kontribut shumë i madh. Në dhënien e informacioneve korrekte, është e vërtetuar që prania e burrit, e bashkëshortit gjatë lindjes ka ndikime jashtëzakonisht pozitive tek rrjedha e shtatzanisë, tek frytet, tek shtatzënat, tek percepsioni për lindjen në cilin do parametër. Dhe nëse i jepen informacionet gjatë gjithë shtatzanisë, normal që bashkëshorti, burri do të jetë i përgatitur, do të ketë informacionet duhura, dhe do të jetë shumë normale që ai të kërkojë që të jetë prezant në lindje. Jo që ta marrë si diçka çuditshme, mirë po do të jetë e natyrshme. Pasi që isha gjatë gjithë shtatzanisë. Pse u dashur që të mos jem tash? Bile në shtete të tjera ka edhe preferenca tjera që a dëshirojnë të ja prenë kordonin, kërthizën bebes. Ka rituale të cilat japin kënaqësi, japin pozitivitet. Dhe nuk ka momente më të mrekullueshme në jetën e një çifti se sa kur e dëgjon vajin e parë të bebes, kur e dëgjon çiftin. Edhe respekti do të jetë më i madh, doktor, në këtë rast për gruan më pastaj, edhe pse respekti nuk do të mungojë asnjëherë, mirë po ndoshta do të jetë respekti më i madh kur e sheh se një po e bie një familje. Kur shihet ai proces shumë që manifestohet me dhimbje, me shumë ngarkesë edhe emocionale dhe fizike e gruas që janë në lindje, besoj që duhet të kenë ndikim të tillë. Atëherë të flasim edhe për temën se si duhet të flanë shtatzënat gjatë natës apo edhe gjumit ditës, cila është pozicioni i duhur. Shtatzënat nuk rekomandohen që të flanë në shtëpinë prej muajit 4 të tutje. Deri në muajin e 4 mund të flenë në cilin do pozicion që ta pëlqejë. Edhe në bark? Edhe në bark. Nuk është të dëmtohet bebja nëse një shtatzën qëndron në bark. Pas javë 16, jo pse nuk lejohet të flenë në bark, por edhe po dojnë një shtatzën nuk mundet, për shkak se barku i fryrë nuk e lën që të ngihet frym, të ngopet frym.
Mirë po pse nuk u dashur që të rinë në shtëpinë, për shkak se mendohet që bebi me peshën e vet krijon shtypje në të gjakut të shtatzënës për cilave bebi ushqehet dhe mendohet që e komprometon furnizimin me gjak. Prandaj rekomandohet që të ri pak anash. Ideale në krahun e majt, mirë po në cilën do krah është krejt në rregull. Për shkak pozicionit të endëve të gjakut. Endët të gjakut kanë si pozicione që qëndrimi majtas e bën që bebia të zhvendoset nga endët e gjakut. Mirë po nuk ka nevojë që të rinë edhe shkollë. Pak anash është krejt okay. Dhe ka jashtëk special për shtatzënat, mirë po mund të zëvendësohen edhe me jashtëk të zakonshëm, dekorativ, të cilat në shtatzën mund të flajë jo me një jashtëk, po me 3-4 jashtëk, një jashtëk në nënçavë të tjerë rreth trupit, dhe kjo patjetër ja imponon që të qëndroj pak anash. Doktor, përmendëm pak më herët, po kaluam si në për të tensionin e lartë. Si mund të eliminohet tensioni i lartë tek ato gra të cilat kanë dhe pse shkaktohet tensioni i lartë gjatë shtatzanisë? Ndoshta asnjëherë nuk e kam pas më herët, po gjatë shtatzanisë kemi pas edhe raste ku ka ndodhur me fatalitet, do të thotë edhe nëna edhe beba. Shtypja e lartë e gjakut është një komplikim shumë serioz gjatë shtatzanisë. Një grua me tension të lartë të gjakut nuk bën pjesë në grupin e shtatzënëve të shëndetshme. Shumica 90-95% e shtatzënëve nuk janë paciente, mirë po ky problem e bën që të jetë në fakt paciente. Arsyet janë të shumta, mirë po nuk është një shkak. Është një sindrom, është një proces i cili ne nuk e dimë shkakun, ne mjekojmë pasojat, mirë po nuk e dimë cili është ai shkak që po inicion këtë problem. Shtypja e lartë të gjakut shoqërohet me praninë e proteinave në urinë, me komplikime tjera metabolike, të cilat seriozisht e rrezikojnë mirëqenien e shtatzënës, e bëjnë që fryti të furnizohet më pak me materie ushqyese, bën që bebia të ngesë në rritje, mund të përgatoj akoma në situatën e skenar më serioz që manifestohet edhe me shtypjet pa menaxhueshme të gjakut, e cila nuk mund të ulet as me ilaçe, dhe i vetmi mjekim është ndërprerja e shtatzënisë ose kryerja e lindjes. Dhe është një situatë e sikletshme kur ne detyrohemi që ta ndërprermë shtatzanin në javë të cilat ndoshta janë kufitare dhe nuk e mundson mbijetesën e fryt. Mirë, po ky tension i lartë, nëse do të vijë më pastaj pas zhvillimit do thotë bebës, rekomandohet që të jetë terapi për ka barna s'është e dëmshme apo jo? Ka barna që i vën për uljen e shtypjes së lartë të gjakut dhe janë sigurta, nuk e dëmtojnë frytin. Doktor, erdhëm kështu në minutat e fundit, sigurisht ka edhe shumë çka për biseduar, por u munduam që të flasim disa prej temave kryesore. Nëse kemi kështu diçka për fund që kam harruar me pyet dhe është e rëndësishme për shtatzënat, atëherë je i lirë. Unë dua t'ju falenderoj juve për mundësinë që na jepni gjithmonë që t'japim informacione që besoj janë të vlefshme për gjithë shikuesit e juaj. I inkurajoj çiftet, jo gratë, çiftet, që të bëjnë përgatitje adekuate përpara shtatzanisë, në mënyrë që shtatzënia të fillojë mbar, të zhvillohet një shtatzënie e mbar dhe një bebe shëndetshëm. Shumë faleminderit për gjitha këshillat, të uroj shumë suksese. Ishte kënaqësi, faleminderit juve. Të nderuar shikues, këtu edhe erdhëm në minutat e fundit të emisionit për sot. Biseduam bashkë për kujdesin e përgjithshëm që duhet të kenë gratë gjatë periudhës së shtatzanisë. Morëm kështu këshillat shumë të vlefshme nga ginekologu Membli Morina. Po e përfundojmë këtu emisionin, mirë, po sigurisht do të takohemi në emisionet e radhës. Imazh vjen çdo ditë nga Honana të premte prej orës 17:15. Atëherë unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë mbi u takofshim. Thank you.